Me 4 janar, pikrisht te enten javës së kaluar, pjesa veriore e Malit të Zi, sidomos komunat e Plavës dhe Gucis, u goditën nga një tërmet me intensitet prej 5.2 shkallë të Richterit. Nga ky tërmet, i cili u ndje deri në Podgoricë, Prishtinë e Shkodër, janë dëmtuar një numër i konsiderueshëm objektesh, por fatmirësisht dëme në njerëz nuk ka pasur. Ndiqni kronikën e përgatitur nga Gjergj Dedukaj. Tërmeti i javës së kaluar me intensitet prej mbi 5 balë të shkallës së Richterit që epiqendrën e kishte në bjeshkën e vizitorit, ka shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale në komunën e Plavës dhe Gucis, por fatmirësisht pa pasoja në njerëz. Deri tani afro 1700 familje kanë paraqitur dëmet e veta pranë shtabeve të emergjencave të komunave në fjalë. Mirpo numri më i madh i dëmeve të paralajmëruara është në fshatrat e komunës së Plavës, thot kryetari i komisionit për verifikimin e pasojave të tërmetit Tahir Xhanbalaj. Tërmeti i fundit i cili ka ndodhur me 4 janar 2018 ka bën shumë dëme, e në veçanti komuna e Plavës është më e ndjeshme sepse epicendra e këtij tërmeti ka qenë vizitor. Ne si komision që 2 ditë kemë vazhduar rregullisht në shtëpia, ndryshme dje kena krye Budovicën, një vend banim me komunën e Plavës, i cili ishte jashtëzakonisht i dëmtuar. Sot e kena pas për detyrë marrë në Hakaj dhe në Vojnësel me vizitimin e shtëpive të para këtu. Gjendja është jashtëzakonisht e keqe, shumë shtëpia janë të pabanueshme. Në veçanti sot këtu rastësisht u ndeshme me televizionin e juaj, që ne përshëndes për iniciativën si keni marrë, me vizituar këta banorë, cilët janë shumë të dëmtuar. Tash jemi në shtëpinë Ahmet Rugovs, e cila është e pa banueshme, fatkesisht dhe fatmirësisht është se nuk ka dëmtuar asnjë banor. Këta për krye gjitha këtyn e çau kanë ndodhur dhe kanë edhe gjendjen ekonomike jashtëzakonisht të keqe e pas kanë këtu. Dhe si për çudi gjitha objektet të cilat janë dëmtuar më shumë banorët e tyre gjendjen ekonomike jashtëzakonisht të keqe. Gjithë pa punë, pa kurrë në tarën, ajo është edhe një shkak që s'kan mujt me mirëmbajt. A mund të thuash sa familje janë dëmtuar, sa kanë paraqitur dëme? Në komunën e Plavës janë lajmëruar deri tash se kanë kërkuar me shku komisionin vend nxarjes 1250 familje. Shtëpia që po sa me të inspektimin, çfarë është gjendja e saj? Gjendja e saj është jashtëzakonisht e keqe, se kjo është e pabanueshme dhe banorët gjithsesi pronari me familjet vetë këtu nuk guxon me banuar më. Zoj, mund të na thoni diç për këto dëmtime që u janë shkaktuar nga tërmeti? Kanë bënë boll dëmtime. Shtëpia është prishur, ka kop, ka asis, guzojna me ne, këtu në shkujmë të konati, fjajmë rrimë poshtë, të zvina heq, o kop kreta ke patje që prije e odat e tonë. Dhe më thonë shpia, po thuj se është e pa banushme. E pa banushme, e në ardhe dhe komisioni kanë thonë si shpia është e pa banushme, zguzoni me banu këtu, edhe së mund banujmë këtu në veçrujmë të konati. Jo, qatë ditë e keni brakti shpinë? Qatë ditë që ka njës të, ka është dri dhe ka asi, ka njës shpia me kopë, na e kemi ke jem dalë, miletiklat këto ne kanë ra, gati kena ne kanë ra në kryë, na kemi kemë shku poshtë, edhe si jem ardhë mave, si jem ardhë dhe kemë kësyrë edhe rrimë poshtë. Sa antar ka familje juj? 4. 4 antar jem. Burrin edhe kom pak po qifë, pe i kam e është i ba me operacion, edhe unë jem e smudveç, mirë balë, qa me ba? Bëhet mirë. Dhe ku shpresoni se do ta gjeni ndihmën se ta rikuperoni këtë dëm që keni pasur? Ushtë mundet më neni mua. Kujt ti bje zemë shadet, më neni mua, mirë ki me kenë, nëse mundet, nëse zba, qa me ba? Qëfar janë dëmet në objektin të uaj? Dëmet janë shumë të mbaje nga tërmeti që ka ndodhur në Plavë dhe në Gocë. Se që keni parë vetë në qizimet, në dhomat, të gjithë dhomat janë, kanë fitu shumë dëme të mbaje, kanë bënë disa dëme që janë kopë muri. E keni shikuar edhe vetë në deri në hymjes, që ka ndodhur një qarje shumë e madhe, që është shtëpia shumë në rrezik për të shembull. Kemë ndruar, argjentisht i kemë ndruar disa greda në shtëpi, por pasi shtëpia kanë rrezik të bijen, Ne jemi 5 antarë familje që jetojmë në shtëpi edhe për momentin presim nga komuna e Plavës edhe nga qeveria që të në delë ndim të pak të ndërtojmë dhe të bajmë të banushme. Për momentin a jetoni këtu? Po, këtu jetojmë që tonë, jam unë me shoqen, dhe fëmi edhe nanën. Që kur është ndërtuar këj objekt? Këj është nuk është objekt shumë i moqëm, është në vitit 1975, edhe është kanë një gjendje shumë të mirë,
vërtet nuk o kanë me ndërtuar me cemente, me armaturë që kanë atë kopa, për atë kohë që shietën edhe në kamerë, është një shtëpi lavërtire shumë e fort, edhe nuk ka pas, du më thënë, kur falit dameve për para, është shumë e rujtëme, edhe kemë renovu edhe në kohën e kemë dru dritarit, kështë shpëshien edhe vetë, pasi tash ka dame janë dëmtua krejtë të gjitha. Po, a jeni në gjendje ta e renovoni vetë këtë dëm, apo pritni ndihmën e dikujt? Normal, nështë e me në gjendje një pjesë të vetë të ndërtojmë, po jo krejtë, normal që jo krejtë, që s'kem të ardhë me kërkur, dhe më thonë, jëmë vetë pa punë, jëmë vetë i pensti, është pak i vështirë të kalaj njërë të ndërbën një ndërtim vetë. Nga kush prit një ndi? Pa i presim, së parit presim nga të nadalit qeveria në ndihmë si ne dhe të gjithëve këtu banorëve, se ka ndodhë një punë e papritëme, se ne është midisi i dimnit, kur janë njerëzit e papërgatitur edhe financisht, edhe po mënen të gjitha aspektet janë të detyruar njerëzit me dizdinit të lëshojnë shtëpinë e vetë. Disa o gjatë nga pinetit ka pas të qami të shpijave, bukur fort, besatu tje madhe e familjes, bukur e rëzikshme është për banim, po s'kem ka shkojnë që aty duhet. A prit një ndihme nga shteti? Pa i, pritë të ndihme, po sa di ma ka me kena të shijë, ka mu pa ma vunë. A ka dalë komisioni e ndër në teren? Jo, alo, tu nësë kena alo. Dhamin në kena pasë në u ka qa shpia, tërmet jështë keni i pa pritëm, nuk kem besua se ka me kena ashtu. Po besua nuk kem asë që në u ka qa shpia deri që durim e pa me se shpia shqamë. Po, dëmet janë të konsideruashme? Po, shihet, mund të nxizoni, shini. A ka do matë se mu qa shpia? Kjo objekt është i vjetër? Po, 30 vjetë. Nga do t'i siguroni mjetët që ti ndihmoni këto familje që pa dyshim janë në gjendit të rendë? Unë sa jam i njoftuëm, qeveria Mali Xhi ka thonë komunës me ba urgentisht inspektimin, evidentimin me logaritë damet, mendoj që ka me pas ndihma edhe prej qeverisë edhe prej komunës. Një familjar që i lejmëron dheme, qka du të posedoj, qka du të siguroj që ti dorëzoj të kjo, cilët janë dokumentat e duhura? Familjar duhet të spajt të bojnë kërkesen dhe me ardhje në vend të nxarjes, ne atërë a i duhet të dokumentoj pronën e dokumenton me fletën poseduese, ku duhet të inventohet objekti, vjetërsia objektit, numri parcels dhe numri fletës poseduese. Ne si komisione kem pas për obligime dhe kem prunë si normativ që të gjitha objektet e inspektuar të fotografohen, të matën qarjet, dimenzionet e objektit, vjetërsia objektit dhe materiali për të cilët është të ndërtuar. Dëmet e konsideruashme materiale tërmeti ka shkaktuar edhe në fshatrat e Gucinës, thot sekretarja për urbanizëm pranë kësaj komune Havaja prej Vukaj. Tash gjithë jemi në ngjarje me tërmetin që na ndodhi me 4 janar. Dëmet fatmirësisht nuk ka në njerëz, çka është më e rëndësi, dëmë materiale ka. Ne si komunë jemi organizuar me njëherë, kemi dalë në vend punës, është formuar komisioni, edhe në bas kërkesave komisioni ka vazhdu me njëherë me dalë në për vende të ngjarjes, në për shtëpia të njerëzve. Sa familje kanë paraqitur dëme deri tani? Afër 400 familje kanë paraqit kërkesat për dëmet që ju kanë shkaktuar. Sa janë reale dhe sa janë të shkaktuame, i mbetet komisionit për mi vlerësuar. Pas vlerësimit të komisionit, atëja çka pason, nga kush do të sigurohet të ndihma? Po, me siguri ndihma ka mu sigurua prej qeverie, prej ministrije, se saj për këtë komunës nuk ma mërmenja si kena ndo një budget për mi mbulu gjithë këto çka ka ndodhë. Dhe qeveria ka pasur kontakte me kryetarit e komunës së Plavës dhe të Gucisë? Qeveria ka pas kontakt, kanë ardhë me njëherë të nesër me në tre ministra, kanë vizitu komunën, kanë dalë edhe në për shtëpia, në për vendet të nxarjes. Për vlerësimin e dëmeve, shtabi emergjensave në Guci kanë ngritur disa grupe në mënyrë që pasojat e tërmetit të evidentohen sa më parë dhe familjarët në nevojë të ndihmohen urgjentisht. Sigurantari komisionit pranë komunës Gusinës jam i caktuar për vlerësimin e dëmeve. Kërkesa kem pas shumë, sidomos për mbi 400 kërkesa deri me tani. Si që shihet në teren, gjendja është jo bashkë mirë, si që shihet edhe vetë, ja pra këtu jene përbus komunës Gusinës, po shihet edhe vetë vlerësimi se si
tërmetje ka vetëm e ka shkatruar, për mos me shkua ma në në teren. Deri tani, sa familje keni vizituar? Gjerme tani kena vizituar mbi 60 familje. Ku janë demet me të konsiderushme, në qarë objektish? Në objekte, ma fort në për objekte cilat janë pak ma të vjetra, mirë po, ka dhe në objekte të reja të cilat të janë me lartësia të në cilat për mbi 3 kete. Dame, ka pas në qarën e mureve? Gjithsesi, në qarën e mureve ka pas, e sidomos mrena, shifet aty shumë qartë se është bërsh ka përdredhja e murit, edhe në për regjipsi, sidomos regjipsi edhe aty ka pas lekundit të mdhaja, por masë të e përmit në objekte cilat janë me të punume me gurë, e sidomos në për shtalat të ndryshme. Objektet ndimse? Ndimse të cilat janë, i cilat i shfrytëzojnë personat për baktije e të ndryshme. Kur pritet të përfundoni vlerësimin e dëmeve? Me thonë të vërtetën, ne jemi caktuar, ne për nuk jena disa komisione, jemi të ndara në basë, për mi 5-6 grupe, të ndara në basë teritoreve. Une mbulej vuthajt, ku kajt kolonevisht, edhe pjesën tjetër, një pjesën anë në Gusins, të Krushevs, edhe pritet që mrena 5-6 ditëve të kryet komisioni cilë një ashti para parë. Në cilat fshatra ka pasur me shumë dëme? Me thonë të vërtetën, në ato fshatat cilat ka qenë nëllësia mbitetare ma e nëltë, që shambullë konë kërkena vunthajt, pjesa kryesore, nënë në Kukaje, ato kanë qenë tërmetet pak matë aty ku kom qenë në komision. Me gjithse, ka dhe këtu në qytetë, si që është Gusinja, Martinajt, nënën tjetër, cilë vlerësohet nga komisioni, i cilë një është i parapar, i caktuar nga komune e Gusinjës. Pra si që tha dëme ka pasur në tërë teritorin e komunës e Gusinjës, e në veçanti në fshatin Martinaj, i cili shtret poshtë bjeshkës e vizitorit, ku ishte epicendra e tërmetit. Në fshatin Martinaj, para, do me thonë, me datën 4, ka se një 30 tokës, si thonë në thjeshtë tërmet, cili ka bon disa dëme në fshatin Martinaj, kryesisht në shpijat të gurit. Ka pas dëme, po të thoshë në të gjitha shtepit, por dëme kryesor është bon në për shtepia ma të vjetra, do me thonë në shtepia me gurë. Epicendra e tërmetit që e dini ju, do me thonë, është afer këtu, dhe domet kryesisht ka pas më të mëdha në fshatin Martinaj për shkak të afërsisë të qendrës, epicendrës tërmetit. Si komunë këtu, formua komisionet për vlerësimin e dëmeve, mundësia ekonomike e bashkëfshatarëve nuk është bashkë në nivel dhe presin që qeveria të delë në njëmë qytetarëve ose bashkëfshatarëve të fshatit Martinaj. Sa familje kanë pësur dëme? Po, si mas dhonave jo ende zyrtare, por dikun afer, po thomë që 90% shtëpive ka pas dëme, dikun më të vogla, dikun më të mëdha. Nga ajo që u thash je qarë se dëmet në këto dy komuna janë evidente, sidomos në objektet e vjetra, ku edhe gjendja ekonomike familjarve është mjaftë rend. Për sanimin urgent të dëmeve për familjaret me të dëmtuar, Partia Qeveria e Malit të Zi për veriun e vendit ka ndarë një ndihme emergjente prej 190.000 eurosh, ku komune Plavës përfitoj 70, kurse ajo e Gusis 50.000 euro. Qeveria paralajmëroi se të dëmtuarit do të ndihmohen pasi të bëhet vlerësimi në teren.